Ajo që do të shikojmë tani është një takim mes Aurelit dhe Albës. Çfarë pat ju të dy tek njëri tjetri, Alba? Atëherë famën ka pa. Asjo. Unë di që unë kam emrin Alba, ti e ke Armando. Faleminderit. Ka të dua akoma, vazhdo. Atëherë tek Aureli, pas disa përputhje mendimesh për mënyrën se si e mendon jetën, si do ta shohë jetën të ardhme, mirë po Aureli shpeshherë edhe keq kuptohet nga njerëzit e paragjykohet sepse mënyra si e përcjell mendimin e ka pak si më tegër, pak si më arrogant. Mirë po mund tërhoqi pak si tip edhe realisht doja ta njihja Aurelin. Do të thënë ti doje të dilje me Aurelin, mendove që ti do mund ta zbërthej Aurelin. Ti do mund ta zbërthej. Jo, çka mund ta zbërthej, po vërtet përshtatemi në disa mendime, thash pse mos shok në rast se na shkon vërtet mirë. Të bëja batuta atë po mbaj çka atë qendrimin tënd. U bë ta dolën Del Aureli këtu direkt atë milingon. Po ri, po ri, mbaj vendin tënd. Po drejtova ti unë. Po mbaj vendin tënd, po mbaj vendin. Kurse jeni dhe mbajini mend këto që doni të thoni përpas pjesës së parë të takimit që ta ndjekim tani. Alba, ku je? Se erdha për ty. Më trego pak çfarë kërcime shkeqe. Po atëherë po mendoja për diçka latine, çaça, mos gabojmë, është pjesë latine? Fillojmë me çaça, duke qenë se ti ke qef latin. Okej. Okej, do të mësoj disa hapa bazë, dhe më pas do t'i shohim pak nga pak. Në rregull. Okej. Okay? Patjetër. Hajde vendosu këtu. Kurrë. Opa, këtu, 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 këtu për ballë meja. Mhm. 1 2 pa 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 ra. Da ta ta ta. Këtë një hap tjetër. Pak e çuditshme te studio Graciano si takim me Albën, po shikojmë mirë se çfarë na ka përgatitur Alba, jam kurioz. 1 2 pa pa pa. Pastaj hapesh. Okej, okay, kështu. Ta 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 ta, o oh, më shtë erdhët, më shtë erdhët. Po, e mi ta kalem. Hajde. Si e një. Si ka ljohë dhe? Qa bëra, si e një. Aureli. Mi se erdhën 5-7. Për shëndetje, si e. Ti e di se pa një shok do bëndë në dasën. Ashtu dhe të deltit, po. Se për shikon nga kombatë. Po, që kumë sole kumë. Si e. Qa erdhët për të fyë barjerat, apo për të... Për të fyë rakujt. Shohim si do na vi rrugës. Do shta të dhja edhe barjerat edhe rakujt. Okej, okay, unë duke të bëjmë të bëjmë të bëjmë të bëjmë të bëjmë. Po? Ja, këtu hapesh. Këtu? Dorën, okay. Këtu nga poshtë. E, mi bëjmë si ata në përfilme. Aha, ta një kokën të bëjmë. Dishon, se ka që ljarë? Një, dë, okay. Tre, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, te të rrotullohesh dhe e pasaj? Okej. Okay. Okay. Po ti ke linë për të punë, o si jam për të punë. Avash, avash, ti do me në gjëra. Hajde. Aureli e gati. Ja, ti gjëve o gracia, më që më bërë. Me Alba. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë, shta, te. Një, dy, tre, katër, pjesa fërë. Aaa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 
afër. Po jo, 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 ai. Jo, shumë ishte. Apo tani un dal me Albën, dal dhe me vajza të tjera atje ti respektoj pikë ato për afrimitet. Sa i përket anës kimis bashkë me Aurelin, preferoj të jem pak e rezervuar sepse dua të shoh akoma disa gjëra para se unë të flas dhe të liroj zemrën time në këtë drejtim. Tani ne atje nuk dal vetëm për Albën. Unë e bra për respekt dhe për gocave tjera, se s'mund të rrisë e tje vlaji me gocat këshu, se të pak të nderi këtu. Se në fund, mos të më thoj na një Ramona ato kur ta zjetë, që ore ti u bëre këshu me atë. E të më rritë më thashtoj trut më atë rjetën. Po, oke, tjetër gjë, hape shpam, vidhët e vetja, oke. Mendova se ndjeva një diçka, po leta quaj feeling të kërcimi kur e kisha kështu. Që e pash në syrë, të? Oke, ajo është. Në regjë, e vërë si atmosferë edhe si muzikalisht e shumë kështë. E prodhe me muzikë filove të shkërjesh. Filove të përshmi me Alba. Mendoj se Alba... Bam, ma bërit parën. Një trup, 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 një tr
Gati. Oke. Oke. Po. Ajo. Tjetër që. Aha. Po. Town 2. Kjo ishte pjesa e parë e takimit të Aurelit dhe Albës. Përpara se të vazhdoj me komentet në studio, dua të bëj një anoncim tjetër për ju. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial është vetëm një porosi larg. Oben, suplementi 100% natural, ka bërë mira persona në ban globit që t'i harrojnë një herë përgjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmërinë normale fal Oben është kryefjalë botërore e mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang probleme serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja, përmban 60 tableta, të cilat përdoren pa recetë mjekësore pa efekte anësore. Porosit tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremin Kafur, i cili është me bazë kamfuri dhe bën lehtësim të menjëhershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit oben.al. Lëviz pa dhimbje, vetëm me Oben. Okej, okay, rikthehemi tani me atmosferën e takimit. Albert, ç'ishte kjo zgjedhje për të shkuar, për të testuar Aurelin në kërcim? Ishte frymëzim nga Dancing with the Stars? Po, nga Dancing with the Stars, po edhe vetë preferoj shumë kërcimin, po përderisa edhe kërcimi shfaq ndjenja, shfaq emocione, edhe Aureli ka thënë vazhdimisht se unë jam person që nuk më ndridhet çerpiku, i pranoj sfidat. E thash po jap një si vërtetim që ta shoha është vërtet person që i pranon sfidat. Ishte sfida, Aurel? Po, ishte sfidove? Sfidove, dhe sfidove në mënyrë më të mirë Albën. Jo, ja, o sfidove ti? Po, pa tjetër, a thyova një barjera atje me Albën. Që se kisha bërë na njerë krej shumë kosh, po na njerë kur thyën këto barjerat, si djetë mund të dalin dhe mirë. Se qa ke sot nuk e nesër, edhe surprizat tu sa vinë dhe bendita dës më të bukra në të studio dhe po më pëlqen shumë kjo lloj gjëje. Edhe Alba më priti jashtëzakonisht shumë mirë, në një mënyrë shumë të ëmbël, më qetësoi pak nga ato nervat e mia prej dy javësh. Po nuk e di akoma. Çfarë teli nga smoja? Ajo pjesa kur kërcyem atje si isha ndodhur na një situata të tilla. Ne ka shkollaj pas ke qenë ti për të qetësuar. Po jo i qetësuar se trita mbaroi. Por problemi është se prap ajo pasiguria te mua është jashtëzakonisht shumë e madhe. Se nuk e di akoma. Po normal, ishim takimi parë. Gjërat vërtetohen me kalimin e kohës. Dhe kur thash më qetësoj në kuptimin që nuk më la shkatë. E kuptova, ndjeve mirë. Po për një 5 minuta po. Okej. Për një 5 minuta. Bona ti si një leprush i vogël, për Zotin. Prezantimi i Aurelit prej gangsterit vërtet, pasaj momentin që futet aty në palesër, më shumë është përqafu me Gracianën se sa me Albin. E ke gabim? Kure, ja, ta japun përgjigjen ty, o Zoti drejtor. Kur pasha atje kishte kërcim, gjë e parë në mendje që më erdhi ishte te një film i Narcos që kërcente Pablo Escobar me atë gocën. Ajo më erdhi si fillim për të bërë një kërcim, kështu që ri mos kemi era. Leporushat, kërcem bi pemë. Dhe pemët i di shumë mirë, s'ka janë pemë. Ka pesh në lart, se njeriu të ndihet mirë. Ka pesh në lart, i jep këmbën kështu si ganxhe dhe hop, që ato vetë deri në bordë. Pasi vitet duhem nuk bën asnjë. Pablo ishte ai që të çoi me makinë të shtrenjtë sërish në takim. Jo, s'kish lidhje me makinën, ata të kërcimin. Ja kisha shokun me qenë. Po para kërcimit po kaloi unë, se ti u dole nga shtëpia dhe sot jam i Pablo. Jo. Ora lutam. Nuk e dia që ishte për të kërcyer, unë vetëm kur kam parë atë studion e Gracianos. Thash, kush e di, thash, qa ka këtu, po pase, kur thaj, kërcim gjë pa që më erdi në mëndje, se vetë një gjë që kam parë unë me kërcim të bukur, është ai filmi, dhe atë mund të bëja unë, më kupton se unë si lepurush i ti i tupi ta jo, kap me gëndë, jo, të zesë për i do. Po, për zotë në mëndë, ta mëmë lepurush më duke dhe. Aurel, lepurush. Detaj makines ishte provokim, duke që nëse shkaktoj shumë diskutime në studio herë në kaluar? Jo, nuk ishte fare provokim. Thjesht ishte rutina ime, akoma nuk po e kuptoni rutinën time. Okay. Doni dhe pak erën tjetër, do të tregoj dhe tjetërën, pa mera këti që të sovë karamele. Rutina jo të jetosh makinë, të dhe një afit bajgjër. Kushë rutina jo të trish makinë, drosh makinët, gjotë të kinë? Unë atë një orë, një 24 orë, një orë e takovë. E di si mu duk të kinë uja? Ja, një sekundë. Ati që këtë armë reklamu makinët e jo vetën? E di si më gjatë këtë të kema? Falë si jemi italian, si kur
Ka Alba ka provu pizza në ananasin. Nuk shkojnë fare. Fix. Fare, nuk ka kuptim. Edhe unë qëndrë me mendimin të. Ja, nuk e pisen nga Albat, nuk shkojnë. Pse nuk shkojnë? Kanë dy karakter komplet ndryshe. Unë kam grën pizzën me ananas, ta them drejtë, më ka pëlqyer si shi, edhe pse e nga ana italiane. Më për tretë, më për katër. Nëse ke ti Gerti një lloj analize për të bërë në radhë pa njerë fillo analizoj një takim lere me pizza me ananas, dje fjalët e dhura, të paktën ti, të paktën ti, e kupton veti për çfarë ta them, mund të kesh vllai jot. Në rregull. Ja ta jote valla. Se shqyrtësh zoti gazi botës, kam provuar mos të bëjmë na një herë në jetën time, po ti analizoj një herë fjalën se pizza ananasi. Po ti Gerti, Gerti valla. Apo apo tualetet publike që ekzistojnë. Pse mendon që unë nuk shkoj me Aurelin? Ha? Pse mendove që unë nuk shkoj me Aurelin? Nuk kanë kuptim fare, ai ka. Cili nuk kishte kuptim jot aty? E kupton? Cili nuk kishte kuptim jot ore Gerti? Ti që dole në takim atje te fusha e tenisit. Po. Cili ç'a bëre ti atje? Ai qeshi gjithkohën. Kush? Qeshi gjithkohën, mamën. Po se ti ke dhënë gjithë ti, prandaj. Pse ti apo na saj? Si, po ne dalim ato dy apo jo? Makinën, ajo s'do ajo nuk të zgjidhe mua për makinën. Ka makinën. Do të zgjidhe mua për atë që jam. Je bisedo bisedo. Makinën time dashove për jashtë, nuk ka për të intelektual, je edhe intelektual. Jep i bisedë. Ç'a bisedë ti? Nuk arrin dosh atë, jam aq intelektual që nuk arrin çfarë. Ti ç'a ke bër ti? Ta shpjegoj për zgjidhje po do. Ç'a kom bëu? Për albumin? E peti që banon brabë, i tregova raundin e parë si e vesh, raundin e dytë si e vesh. Po normal ose ta tash u hapin lëngun ato se ju hapni barkun jo në takimin e parë. Që në takimin e parë. Ora, këtë takim kam pas vetëm kërcim. Po shqyr që shqyr. Me dal me albën e ka vetëm ai. Gjomi që mund të shihet vetëm ta, s'ka shkuar për vetë datë aty. Ku kishte më emocion më të bukur atje me albën? Me Graciano Mjeshtrin atje që na mësonte. Kori plaka me pavëm. Shumë sensuale. Gjerte, shumë sensuale. Okay, qëtësojmë pak se shkaktoj shumë diskutime. Kjo do shumë sensuale. Me rrë do merre me ju, po duhet kaloj pak se ishte një moment shumë interesant ai. Kur Alba të pyet i ty Gerti, pse mendon ti që unë nuk shkoj me Aurelit dhe ti nuk i ktheve një përgjigje? Po, e ktheva, thosh, unë jam e kundër të fare Aurelit. Në qovë se Alba ka qef pizzën me ananasin, le të vazhdoj. 60% ose 55% pa të thosh është një, o bo 99.99%. Në qovë se don Aurelin e do pizzën me ananasin. Qo se do gjë tjetër, përse? Përse, kjo është pyetja. Do shtë s'ka mu. Kjo është pyetja, do më thëmë përse me ndonë që unë me Aurelit jam pisë. Po cilë është si kundër një figurativi pizzës me ananasu. Jo, unë Aurelit si jemi që nuk përpusemi si pas të jemi. O intelektual. Po. Pizza me ananas, ja di ti zoti intelektual. Jo, jo, fali pak, fali pak. Ka një pikë synim që të gjithë me gjithë të marri një loj vëmëndje të mere me mua. Nëse doni të meni me mendje me mua, jeni një lloj mënyre, dëgjoj një sekondë se me ty e kam të pari, me ty e kam pari. Në rregull, se po të the për të filluar atje në takimin me Gizelën të bëja unë ty mos të shikon ai Shqipëri atë. Në rregull, ty s'kam fare. Unë ndërtoj masajt aty. Pale, lini to, mbani. Unë ndërtoj masajt aty. Se për pica me jam sjellshëm me ju. Në rregull, unë jam kështu. Po për pica do jam sjellshëm me të gjithë juve, se të qe për të marrë të gjithë juve me erë të vazhdoj të bëj gati botës. Një sekond, se kemi shumë situata këtu. Kemi Aureli që debaton me Armando. Kemi Gertin që e merr këtë si një shembull të tmerrshëm dhe i drejtohet Albës i thotë e shikon këtë, unë nuk jam kështu. Pa e shumë e ki një djalë intelektual që bën krasi me pizza ananasi. Kemi Albën që ka një buqeshe shumë të nëzare dhe nëse unë nga boj Alba, apo të shion pak kjo gjelozie Gertit për Aurelis? Buqeshe mashtrimet. Po gjojeni, mëre gjojeni. Është pak situatë e sikletshme, po edhe isha kurioze në fakt ta di reagimin e Gertit, po del jashtë pritshmërive të mia, nuk mendova se do të reagonte kaq shumë pjesa e Gertit. Po pra një intelektual që ka bën krahasim me pjesa si me ananas. Si jam deri diku edhe po është pak. Armando, cili është problemi ju? Po se më çmejnë të fare tani, po çfarë shikon të ky? Çfarë shikon te Aureli? Jo, jo, një sekond, çfarë shikon te Aureli? Përveç llafullatorit që është llafazon. Po ti pse don ta di se çfarë shikon? Shkencëtarët, çfarë shikon? Ja, ide jashtë për ta kamerën sa King jam. Përveç dhëmbëve të bukur që ka, çfarë shikon? Ja, Goxha King jam shikuar 2 metra djalë. Të marrin çafën zonë. Po patjetër ola. Pse don ta di se çfarë shohun te Aureli? Si jo, çfarë shikon? Se të përgatitesh edhe ti që të bëhesh si ajo që shohun te Aureli dhe të bësh edhe ti një takim dhe bën gjëra të bukura ajo si ti që të marrin të xheshin edhe të hipin në kurriz edhe. Mos të them mos të kam më fjalë ku jam juve. Po çfarë thuhet te Gracianën se. Ora ju më duket se ora më duket se kshu pëlqeta juve ora. Ora kshu pëlqeta juve. Kshu e dashuri me të rrau me çara. Unë shikoj atë që jipet aty. Edhe argumentoj. Do t'ja pun është një vend në Vlorë atje të vendi është. Ora nuk e di se çfarë vendi si ti këto vendet. Që më vin ata shokët të vendit më. Ti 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 ato
Çanto që falë shoj fjalën. Kolera që se mësoj fjalën njëra në alfabet. Ska gjë, por pasi më sot ja vash. Alba po, e rëndësishme është si pyetje shumë e mirë që bën Ori. Çfarë të pëlqen te Aureli? Tani këto do ja ta pyesja. Çfarë të pëlqen ja shko mirë dashur. Përse pyet ti se çfarë shohun te Aureli? A dëshiron? Mua se mbarova. Shiko, shiko pak se pyet, sepse ndoshta mos kam i pëlqim për ty. Edhe duhet ta di çfarë pëlqen te ky. Përse je ti interes që di të dish se çfarë pëlqej unë te Aureli, atë jam kurioz me vajzën dashur. Jam kurioz, është drejta protestime më thonë. Unë shoh që vazhdimisht mundohesh që të biesh sy para meje, po ti duhet të biesh sy para meje në lutem bish kur çfarë pëlqen te ky, çfarë pëlqen përveç filozofit që është. Ja, ti në rast se dëshiron që të biesh sy te unë, që unë tërheq vëmendje dhe të ftoj ty në takim, ti trego originalitetin tënd. Po ti mos ul mua. Originalitetin po tregoj se s'po tul ty, po them çfarë pëlqen te ky përveç dhëmbëve të bardh që ka. Sa si që tjetë nuk ka. Do ta zbulon pak. Se nga karaktere kemi pas se sa vulgare, egoiste, provinciale, maksimiste, i ka gjithë. Shëmbulli, më i keq. Edhe jeton dhe atje në spaj. Shëmbulli, më falo drejtose. Je person që jetu në spaj edhe ke njohën në shumë mentalitetet. Më falë ka po, nuk jetu vetë në spaj, jetu anë e banë Europës. Po të Barcelonës, atje duke pina një koktel për shefin tim. Tipik i këtyre meshkëve që sa zbresin nga malit dhe s'kam pa një femër me sy. Ky jeti, për zotë në mu. Po ky pra jetë, po ky jemër. Po që intelekt, o shpyto nuk kina artu me tregu intelekt, në shok, kina artu që të bëmë përvejt dhe vajzët. Kina artu të bëmë përvejt dhe vajzët. Unë ka më flasë 5 gjutë të uaja në mënyrë perfekte, ka një universitetë. Po më në shuash më njëra si ju dëshironi të atë gjoni në vajzët. Po ty të pëlqe ka me adhumë, po me adhumë do t'aja po vlajë. Mi tërgo pak që gjuhë, mi tërgo pak që gjuhë shlet. Mi tërgo pak që gjuhë shlet. Shëmbulli më i keq, i një mashkulli, është kur ai fillon përdor dhe ul një mashkull tjetër për të rënë në sytë e një femre. Ti është shembulli. Ti ul femrën në shok. I një mashkull. Ti ke ul femrën. Çfarë ka ulur? E ke ulur. Ja, e ke ulur. E ke ul kish fare. Dhe ti në mënyrë shumë brutale. Dhe ti Orion nuk je një mashkull. Orion e ka emrin. Ti jam një mashkull. Ti je një mashkull. Ose më pak fjalë, unë jam dialog, një burr. Me rrejë dialog. Alba më fal pa. Një burr me rrejë dialog. Se Alba kemi ardhur në një moment primadona dhe dy djem që po bëj një dy luftim gjelash, shumë agresiv dhe për këtë dua të kaloj tek. Po pikërisht të ta shpjegoj të lutem. Ky ka pasur si yn Castro Zizo. Të lutem.